Ben Shkodra, raportuam të dhënat e Instat përsa i përket rënjes importeve në të mallrave në portën e Kurudhe, pam edhe grafikisht, ndërkaq, po grafikisht të dhënat të tregojnë se inflacioni ka përcëllur në gusht nivelin e 8%, niveli më i lartë që prej vitit famkeq 97 të piramidave. Po të kurët konsumi, zotë Shkodra, çka padyshim do të prek biznesin, sepse blihet më pak për ta? Unë besoj që po, këto kriza prodhon gjithmonë edhe një tkurje të tendencës për të konsumuar. Familjet janë më të ndërgjeshme që të fillojnë dhe të kursejnë dhe që të mos bëjnë disa shpenzime të cilat i kanë bërë normalisht në vitet e tjera. Besoj që deri në 10 orë do kemi prap një tkurje tjetër sepse njerëzit do tentojnë të kursejnë dhe më tepër për shkakeve të festave të fundit vitit, që të kenë para në dispozicion, po dhe pasiguria përse përket energjisë elektrike, mjaft familje janë akoma të paqarta nëse e kalojnë 800 kW apo nuk e kalojnë 800 kW. Pra, ka një ndërgjegjësim, i cili absolutisht është pozitiv, që duhet të ketë ndërgjegjësim, duhet kemi një ndryshim të mënyrës, kulturës se si ne sillemi, jo vetëm në ekonomi, po edhe në jetën e përditshme. Por nga ana tjetër, ne nuk mund të mendojmë që do të shmangemi, le të themi, një tronditje tjetër që do ketë padyshim ekonomia shqiptare në muajt e vijim, sepse neve parashikojmë që të kemi muaj të vështirë në Europë. Duke pasur muajin e vështirë në Europë, do kemi padyshim edhe një si do manifestohen këtu, shkurtimisht, më thënë çfarë duhet të presim ne? Vazhdo ta lidh akoma me atë 60% të presionit që vjen nga jashtë, që do thotë 60% e çdo presioni këtu brendshëm do të vijë gjithmonë nga jashtë. Dhe kemi blerje të lëndëve të para nga jashtë. Nuk bashkohem me Elizabetën kur thotë që nuk kemi thjesht vetëm mundësi për të punuar ose për të prodhuar, por ka filluar të mungojë në sektor të caktuar edhe kërkesa për të prodhuar gjëra. Që do thot që kur ka ulje të konsumit në Europë për tekstile, për këpucët, për autoveturat, për makinerit e me radhë, natyrisht që dhe porosit për ne që jemi prodhues të një piesë të këture prodhimeve, natyrisht që do fillojnë dhe të zvoglohen dhe të kemi pra, më pak. Pra, në një farë njëre, rënja e kontratave për biznesin të regonjë që ka ndryshuar qasja konsumatore e qytetarve europian, pra dhe ata janë të fokusuar të gjirat bazike, jo më letemi të kluksi, apo të gjirat të përket shtërngimit, ka një kulturë për saj përket kursimit, e me radhë dhe pa dyshim që kanë edhe një loj shpëndarje më të madhe të informacionit se çfarë do vijë më pas. Në Itali sot faturat e energjisë elektrike kanë kaluar në nivele të pa arritshme dhe pa mendueshme më përpara. Qoftë për qytetarët, qoftë për bizneset e me radhë. Si do reflektohet kjo, pa dyshim do reflektohet në tregjet e lidhura me to. Dhe ne kemi tregun e lidhur me Greqinë dhe Italinë në shumë herë më të madhe se sa me rajonin ose me vendet e tjera. Ora, më lejo të shtoj dhe diçka. Është një çështje që pavarësisht se ne na drejton edhe patriotizmi ekonomik dhe në këtë kuadër jemi më optimistë të tjerët. Shumë vende të tjera janë mbyllur për Europën dhe është transferuar shumë punës në Shqipëri dhe kjo qëndron kërkesë, sidomos sektori fason ka dhe në ka në rritje. Nuk vetëm sektori Elizabeta mos e përgjithësoj me gjithë sektorët. Sot ne kemi Elizabeta, ndoshta nuk e di, por sot në materialet e ndërtimit kemi gati dy fabrika të cilat kanë pezulluar aktivitetin, që do thotë ka një presion edhe nga Europa, por produktet europiane, por edhe një presion edhe nga rajoni për të sjellë produkte në Shqipëri, që do thotë nuk është vetëm pamundësia që neve nuk kemi punonjës për të punuar. Ka filluar të bjerë edhe ajo që neve kishim disa tregje më parë. Jemi në një limit të edhe të përfundimit të investimeve të rindërtimit. Ndërkohë që ajo çka unë gëzoj dhe që jam optimiste është lançimi i projektit Porto Romanos. Ne si Shqipëri rritjen ekonomike e kemi pas të dedikuar tek investimet strategjike në përgjithësi dhe patjetër post tërmeti dhe rindërtimi që mori vlerën e vet. Elizabeta, po flasim këtu në 10 orë, nuk po flasim Porto Romano mas 3-4 vitesh. Po flasim këtu në 10 orë. Nëse ne nuk diskutojmë se çfarë do ndodhi me ekonominë shqiptare këtu dhe në 10 orë, do t'i ndajmë gjërat në afat shkurtër, në afat mesëm dhe në afat gjatë. Shqipëria është një vend i vogël. Ju keni informacionet e juaja, unë kam informacionet e mia. Sot një nga fabrikat e përpunimit e ushqimor ka deklaruar jo vetëm me zë dhe figurë, por edhe me shkrim që unë do ta mbyll. Arsyeja pse? Të garantoj se jo sepse ai nuk ka fuqi punëtore, po sepse ai ka një presion nga kostoi paralelisht. Ka dhe shumë të tjerë që duan të hyjnë në treg paralelisht.
Por, sa her që ka një kriz në Europë, ka dhe një tkurje të tendencës për të shkuar dhe për të investuar dhe ne që të përfitojmë në FDI. Kush përfiton nga kjo kriz? Mund të bashkohet me këtë diskutim dhe është teori ekonomike. Kur ka një kriz në atë vend, ato mundohen që të mbledhin kockat e tyre dhe jo të mendojnë ekspansionin i cili do i kushtoj një buxhet saktuar, energji, kanë zhvilluar biznese në kohë krizash. Ndërkohë është koha e fermerit. Nga kjo kriz normalisht do të preke produktet e shportës bazë.